Ndo një gjetje të ndën, ke gjatë këtyre kove në një gjë që mund ta kesh krijuar ti? Gjatë këtyre kove, unë kam pasur gjithmonë receta, sepse shkolla ka pasur gjithmonë teste, dhe testet tonë kanë qenë bazë të krijimit. Por që një që ka qenë highlighti dhe, si të thuash, ajo që ka pasur dritën mbi kokë, ka qenë ëmbëlsira ime për provimin e fundit, provimin final të pasaqërisë. Ëmbëlsira quhet Hiraeth. Hiraeth është ka kuptimin që kur ty të mungon një gjë dhe ti nuk mund ta marrësh atë gjë që të mungon. Edhe ishte e frymëzuar e gjitha nga fakti që unë jam me origjinë çame, edhe ëmbëlsira ishte për të shpjeguar traditën e çamërisë dhe për të shpjeguar faktin që neve e duam shumë një gjë, po na mungon shumë një gjë, kemi shumë dhimbje për një gjë, po nuk e marrim dot. Dhe ëmbëlsira ka qenë me sheg, me vaj ulliri, me fistik. Ka pasur komplet traditën çame në një ëmbëlsirë franceze. Wow, shumë e bukur. Shumë e bukur. Një djalë inteligjent. Fantastike.